programet e përbashkëta të studimit mes Universitetit Aleksandër Mujësiu të Durrësit dhe Universiteteve Prestigjioze Evropiane. Janë një mundësi e artë për studentët për të pajisur me diplomat e dyfishta. Një mundësi për të mos u humbur është bashkëpunimi i Fakultetit të Shkencave Politike Juridike në UAMD me Universitetin e Gjenovës në Itali. Detajet na i shpjegon zëvendës dekania për kërkimin shkencor në këtë fakultet, Belina Bedine. Kjo diplomë ka filluar që vjet, pra është licencuar që vjet nga Ministria e Arsimit dhe Shkencës dhe ne këtë vit akademik do të mirëpresim studentët e brezit të dytë. Si funksionon kjo diplomë e dyfisht? Studentët të cilët kanë dëshirë të ndjekin këtë program studimi, regjistrohen normalisht në çdo program tjetër studimi në çdo universitet shqiptar, ata ndjekin 2 vite studimi këtu, pra në fakultetin tonë. Në vitin e tretë, në semestrin e parë, ata do të shpërngulen, ata që kanë dëshirë, kuptohet, do të shpërngulen në Gjenova, do të ndjekin atje një semestër akademik, me të përfunduar këtë semestër akademik dhe duke dhënë dhe provimet përkatëse të atij semestri, rikthehen në fakultet, vazhdojnë studimet në semestrin e dytë, në fund, ata do të mbrojnë diplomën me 2 profesor, një profesor italian dhe një profesor shqiptar, dhe në fund të studimeve të tyre, do të përfitojnë 2 diploma, një diplomë në bachelor, shkenca ndërkombëtare diplomatike nga Universiteti i Durrësit, dhe një diplomë, shkence internacionali e diplomatike nga Universiteti i Gjenovës. Prandaj dhe quhet diplomë e dyfisht. Ajo që do të përfitojnë studentët e degës shkenca ndërkombëtare dhe diplomatike, nuk do të jetë vetëm diploma e dyfisht, por dhe bursa e studimit. Diploma bachelor në shkenca ndërkombëtare dhe diplomatike u ofron atyre mundësi të shkëlqyera për të pasur një diplomë italiane, pra një diplomë europiane, pa u larguar nga Shqipëria, ose të paktën duke u larguar nga Shqipëria vetëm për 3 muaj, pra për një semestër. Madje edhe për këto 3 muaj, ne si universitet, në bashkëpunim me Gjenovën, duke shfrytëzuar fondet e Bashkimit Evropian të programeve Erasmus+, do të japim mundësi atyre që dhe shpenzimet e qëndrimit në Universitetin Pritës, në të rast në Gjenova, të jenë të mbuluara pikërisht nga programet Erasmus. Falë strategjisë për ndërkombëtarizimin e programeve të studimit, Fakulteti Shkencave Politike Juridike ofron 5 programe të përbashkëta në të 3 ciklet, bachelor, master dhe doktoratur. Fakulteti Shkencave Politike Juridike faktikisht ka 5 diplomat të dyfishta, 3 për të cilave kanë filluar vjetë, pra në vitin akademik që sa po mbyllëm, dhe 2 të tjera kanë filluar më përpara. Në fakt, ne kemi diplomat të dyfishta në të 3 ciklet e studimit. Kemi 2 në bachelor, një me La Sapienzën dhe një me Gjenovën. Kemi 2 në master, një përsëri me La Sapienzën dhe një me Universitetin Côte d'Azur të Nisës në Francë. Dhe një tjetër me Universitetin Tor Vergata në ciklin e doktoraturës, pra në ciklin e tretë, po në Fakultetin e Shkencave Politike Juridike. Në fakt, në bazë të dhënave statistikore, Fakulteti i Shkencave Politike Juridike është fakulteti që ka më shumë diploma të dyfishta dhe është një hap shumë përpara në procesin e ndërkombëtarizimit në të gjitha universitetet e rajonit. Diplomatike ka filluar që vjet në vitin akademik 2023-2024, ne në këtë vit do të presim